Famit të dashur, besoj që i nimi, sa në lëndën e njëri dhe natyra, do të mësojmë bashkë për kurrizorit të parë të tokës, pra që janë zvaranekët. Së bashku do të njohim karakteristikat e tyre dhe do të njëftohemi me llojet e tyre. Fillimisht e kemi një gjegjës, pasi që unë e di që ju i pëlqeni shumë. Do t'a lexojmë bashkë dhe do t'a gjejmë. Litari zvarritet për gjatë tokës. Këtur gjuha, goja e hapër. Kafshoni të gjithë, unë jam gati, sepse jam. Pra, kush jam unë? Është një litar që zvarritet, ka gjuhë që është e hapur dhe kafshon të gjithë. Për kënd është fjala? Po, pra, ju lumt, është fjala për gjarë prejnë. Po e shohim që ka formë një litari, por kë litar është shumë i rrezikshëm, sepse ka gojë helmuese. Po e shohim edhe një kafsh tjetër, që ka një përësi për një. Që kemi fëmi? Unë jam breshka dhe jam zvaranike. E dini se që ka janë zvaranikët? Tash do ju të regoj se çfarë kemi të veçantë ne dhe se si përbëhet trupi ynë. Pra të kalojmë dhe të shohim se çfarë janë zvaranikët? Breshka na thotë se ne ecim zvarë, pra shkojmë të zvarritur, pra nda edhe quemi zvaranik. Lëkura jonë është të trash, e thotë që nuk lëshën ujin dhe është me plaka. Ne mund të jetojmë në tokë dhe mund të jetojmë edhe në ujë. Ne, disa prej neve, shumohemi me vezë dhe kemi dy palë gjymtyrë me nga 5 gishta në së cilën shputë. Por edhe gjymtyrët e shfrytëzojmë për të esur, zvarritur, gjitur dhe për lëndrim ose për në te. Pra kështë të porosia dhe njëftimet e breshkës ose të zvaranekëve që i bëri për një për jetën dhe trupin e tyre. Të shohim tani llojet e zvaranekëve, cilat janë llojet e tyre dhe si përbëhet trupi i tyre, le të mësojmë së bashku. Breshkat ekzistojnë më shumë se 300 lloje të ndryshme, prej të cilave 7 lloje prej tyre jetojnë në ujrat e detit, 180 lloje në ujrat të ëmbël dhe llojet e tjera jetojnë në tokë. Trupi i tyre është i mbuluar me një strajs ashtorore mbrojtëse, që gjendet pranë shpinë. Po e shohim breshka në figurë, në fotografi, të cilën veç se i keni parë edhe më parë. Breshka e cila gjendet në nësime të madhe, është ajo e detit ose e ujit. Këtu pra po e shohim në disa lloje të breshkave. Pra po e shohim që nuk kanë formë dhe ngjyrë të njëjtë. Ka shumë lloje të breshkave të cilat disa po e shohim në fotografi, po e shohim edhe mbulesën e tyre trupore që kanë mbrapa shpinës. Tani le të kalojmë të informacionet e breshkës së detit, e cila është breshka më e madhe. Pra, kjo është breshka detit, e cila është breshka më e madhe. Breshka e madhe e ujit është e gjatë 213 cm. Ajo përshën 135 kg. Afër syve, ato kanë gjendra lotuese që i prodhojnë lot me krep. Nuk kanë dhëmë të vërtet, por kanë të zhvilluar në ufullat që janë të birëzuara dhe me të cilat këpusin dhe përtypin ushqimet që marrin dhe hanë. Disa lloje të breshkave janë mish ngrënse, të cilat hanë vetëm mish, dhe disa prej tyre janë bim ngrënse, të cilat i hanë pra vetëm bimët, të cilat gjenden në tokë, por edhe në fund të detit të ujit. Pra lloje tjetër i zvaranekëve janë krokodilët. Krokodilët kanë ofullat të fuqishme, sepse është një rrezik vdekjeprerës për kafshët që jetojnë në të njëjtin ambient me të. I fshehur në ujë, pret vetë momentin e duhur për të sulmuar, dhe është në gjendje të rrinë zhytur për më shumë se një orë në pritje të gjahut.
Me fuqinë e madhe që ka, ai është në gjendje të tërheqë një zebër të rritur në ujë për pak sekonda. Dhëmbët të fortë dhe të mëdhenjt i japin mundësinë të shkëpus copa të mëdha mishi nga gjaho. Mendimin e këmbëve të fuqishme dhe të kthetrave, krokodili zvarritet në brigjet të lumit me një shpejtësi të mahnitshme. Ata ushqehen me kurrizor të ndryshëm, siç janë peshqit, gjitarët. Por gjithashtu ushqehen edhe me pa kurrizor, si butakët apo gaforët. Disa krokodil në disa vende përdoren edhe si ushqim, pra në vende si në Australi, në Tajland, Afrikë të Jugut dhe në Kubë, sepse mishi i krokodilit ka ngjyrë të bardhë dhe ka vlera ushqyese që janë shumë më të mira se sa disa të mishave të shtazëve tradicionale të cilat e përdor njeriu. Pra pamjen dhe trupin e krokodilëve po e shohim edhe në figurat ose në fotografitë të cilat i keni të paraqitura në ekran. Po e shohim edhe gojën e hapur të tyre, të cilat janë shumë të rrezikshme. Hardhucat. Hardhucat ushqehen me insekte, krimba, me mërimanga dhe me shtazë tjera të vogla. Ato kanë të zhvilluara shqisat të dëgjimit dhe të parit. Gjatë verës, ato zhvishen disa herë, pra ndërojnë lëkurën, dhe këto shtresa bjen copa-copa, ku pastaj zhvillohet shtresa e ri. Në lëvizën e tyre, ndikojnë trupi dhe bishti. Çka është diçka karakteristike të këto zvaranek, është se nëse armiku e ka për bishti, si me një levizet të shpejt, ajo e këput bishtin dhe strehohet duke fshehur në ndonjë vend të sigurt. Dhe një ky fenomen quhet vetë gjymtim. Dhe bishti i cili është i këputur rritet përsëri. Shpesh hardhucat i shohin duke u rrezitur, sepse trupi i tyre nuk ka nxehtësi vetjake. Dhe përmes rrezëve të diellit ato ngrohen. Pra janë gjak ftohtë. Dhe para dimit futen në strehin e tyre dhe bie në gjumë dimror deri në pranverë. Kja është pamja e hardhucave se si duken, pra po e shohim që ka një bisht të gjatë dhe po dominon në trupin e ti. Tyre. Lloji tjetër i zvaranekëve janë gjarprind. Për gjarprind, tash më keni dëgjuar, se janë shumë të rrezikshëm. Ata janë zvaranek me trup të zgjatur, pa këmbë, dhe kanë trup të lakueshëm. Janë të njohur afërsisht 3000 lloje të gjarprindve. Janë mish ngrënës dhe ngjyra e tyre është e lloj-llojshme. Por dallon sepse gjarprind helmues zakonisht i kanë ngjyra të ndezura që shërbejnë si një vërejtje për armiku natyror të tyre dhe ngjyra të zbeta u shërbejnë gjarprindve për të maskuar. Madhësia e gjarprindve shkon prej 10 cm, që është gjarpi më i vogël, deri në 10 metra. Gjarprind mund të jetojnë afërsisht deri në 50 vjet. Jetojnë në ujë, pyje, livadë, shkëtëtira e të tjerë. Dhe ushqimet me të cilat ushqehen janë insektet, mint, shpezët, bretkocat, drerë të vegjël dhe zvaranek të tjerë. Gjarprind të hanë gjahën e tyre të tëre dhe janë në gjendje të hanë gjahën që është 3 herë më i madhë se vetë, duke hapur shumë gojën, për shkak se nofula e sipërme dhe nofula e epërme, pra mund të ndahet. Gjarpi helmues e mbyt gjahën me helm, kurse bollat, që është një lloj rrezikshëm i gjarprindve, e shtrëngon gjahën me trup derisa ta mbytë. Pra po e shohim disa lloje të gjarprindëve, ku e fundit është anakonda, i cili njihet edhe si gjarpi më i madh me gjatësi dhe trashësime të madhe. Dhe si punë të pavarur, duhet i përgjigjesh pyetjeve të cilat gjenden në libër në faqe 35. Pra, fëmijët e dashur, kjo ishte gjitha që kemi përgatitur sa i përket karakteristikave,
Të përbërjes së zvaranekeve. Faleminderit shumë për vëmendje, deri në urën tjetër, mirupafshim.